Protesta e 12 nëntorit për kreun e partisë e Lirisë Ilir Meta dhe atë demokratike Sali Berisha është një arritje e madhe e bashkimit të shqiptarve kundër qeverisjes së vendit nga mazhoranca socialiste dhe një mesazh i qartë se tashmë Shqipëria i përket të rinjve. Përmes një mesazhi të përcjellë përmes rrjeteve sociale, Meta thotë se marrveshja për referendumin u jep shqiptarve fuqinë për të qenë zotë të Shqipërisë. Në të njëjtën linjë me aleatin e tij ishte edhe kryet demokrati Sali Berisha, i cili u shpreh mirënjohës ndaj qytetarëve që morën pjesë në protestën e djeshme. Ai tha se Partia Demokratike nuk do të ndalet për të mirën e shqiptarëve. Së bashku ne jemi njerëz të rekordeve të mira. Treni ynë nuk ndalet më. Ai do kaloj nga stacion fitorje në një stacion tjetër, gjerën destinacionin final. Shpëtimin e Shqipërisë për ju, të ardhmen tuaj dhe për të gjithë shqiptarët. Protesta 12 nëntori që u organizua pas dite në sështunës, si moto të sajnë kishte mesajin kundër shpopullimit masiv që po i ndodhë vëndit dhe përgjegjës për këtë situatë bën politikat e dështuarat të qeverisë Rama. Me mira qytetari u bashkuan protestës, e cila dhe pse ishte pajsore, nuk munguan dhe momentet e tensioneve mes protestuesve dhe policisë.